Duke për replikën i fjalën. Shumë faleminderit kryetare. Do ndaloja një moment tek çmimi i energjisë furave të bukës, se nuk e kuptova se cila ishte akuza. Jo po doli tha kryeministri, jo po thatë ju, në ndërkohë që furat e bukës tashmë prej kohësh, prej një viti, e gëzojnë çmimin preferencial, të ndarë në kategori, ashtu si që vetë shoqata e bukëpjekësve e kërkoj, pra vetëm ato furat të cilat prodhojnë vetëm bukë, marrin çmimin preferencial prej 7.6 lekësh për kilovator, ato që kanë edhe shërbimin e pasticërisë 9.5 dhe ato që kanë dhe bar kafe 12. Do me thënë, duke pasur parasysh se si e kemi ndarë këtë, duhet që nuk e di, do me thënë, kur bëni akuzat, kuptojnë dhe që akuzash bëni, apo deshet informohesh të si funksionon me furat e bukës. Kurse përsa i përket uljes çmimit energjis, në 1 dhjetor do të keni të gjithë informacionin e dur, dhe ti e ke kështu një sens humori dhe je aktori mirë kur performon këtu në foltore, sepse dhe më kopion lezetshëm, jo po tha ministrja, do ta mendojmë, jo, faktikisht thash para një muaji, kur e kam thënë. Kam thënë që kryeministri ka lënë porosi që të shikohet mundësia e uljes së çmimit të energjisë, sigurisht duke plotësuar gjitha kushtet dhe kërkesat e bashkimit evropian për agjendën e gjelbër. Pra, e lidhur kjo me eficiencën e energjisë. Kështu që e kemi bërë analizën, nuk tham do të shojmë, tham po punojmë për të bërë analizën dhe në 1 dhjetor do të kemi informacionin e plot përsa i përket rishikimit dhe uljes të çmimit si pas kritereve të bashkimit evropian. Unë e di që jo këto lajme ju shqetësojnë, e kuptoj narrativën e egër politike, nuk e kuptoj personalisht narrativën tënde dhe Helidon, se ti je dhe një osi energjisë, dhe nga ana tjetër nuk di. Jo, mbyllet automatikisht, kemi rënë dakord që kur mbaron koha, mbyllet. Zoti Noka për procedurë, thonë. Zonjë. Këtu ka 24 orë që në gjithë mediat dhe pasqyrohet vrasja e një gjimnazisti, ka 24 orë që gjithë opinioni publik është i shokuar dhe edhe më keq, edhe më i vogël se gjimnazist në shkollë 9-vjeçare, dhe ju të gjithë, ju i herqeni atje, duke filluar gjithë ministrat, që nga ky ajduti bashkisë, duke përfunduar tek ajo që kishte burrin bandit që dhe thërte njerëz, heshti, a thua se nuk ka ndodhur gjë në këtë vend, a thua se kjo vrasje ka ndodhur. Jo, zoti Noka, ju nuk keni qenë këtu në fillim të seancës deri më tani. Lutem zonj. Këtu është diskutuar për këtë temë. Ju lutem me ndjeshmërinë për kace që duhet ketë, dhe me kujdesin me cilën duhet trajtuar kjo temë. Zonjë, kur të marrë unë pastaj. Dhimbja e madhe asaj familje. Ju lutem, nuk është për procedurë. Zoti Noka, ju lutem, tani ju dha fjalë, po nuk është për procedurë. Zonjë, është për procedurë dhe mos ndorhy kur të marr fjalën unë. Hyni në procedurë, ju lutem. Mirë, po mbaroj o që kohën, iku koha. Hapet. Tani zonjë. Kërkoj kolegu 1 minutë heshtje. Është tragjike kjo. Tragjike sepse 24 orë më përpara në atë shkollë ka qenë keni bajt leksion për sigurinë. E gjithë drejtoria e shkollës ka patur informacion për ngjarjen. Edhe punojësit e policisë që mbulojnë zonën kanë pasur informacion dhe askush nuk ka dashur t'ia di, sepse ju i bëni gjërat për show. Mbrëm mesnat u vra një iri, i biri i një gjyqtari që ka dhënë dënime me burgim të përjetshëm për krimin. I biri një gjyqtari që ka dënuar 10 kriminal dhe që ju, drejtësia juaj, e flaku në rrugë vetëm se nuk ishte lëpirës i juaj dhe i bandës që ju keni quar në krye të drejtësisë. Dhe këtu, sikur s'ndodhe asgjë. Se pse ndodhin këto? Sepse drejtësia